अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين मुखालिफीन अहमदियत që nga deklarata e Mesihut të Premtuar alayhis salam deri më sot kundërshtarët e xhamatit të vazhdojnë të mohojnë pohimet e tij, jo në bazë të argumenteve, por vetëm për shkak të kokëfortësisë, këmbënguljes, egos dhe interesave të tyre të ulta. Ndërsa kundrejt kësaj, Hazrat Mesih Premtuar alayhis salam parashtroi mirë argumente në bazë të Kuranit, hadithit, thënieve dhe interpretimeve të dietarëve dhe të parëve tanë të mirë. Dhe vërtetoi se ai është po ai Mesih i premtuar rreth të cilit profecitë gjendeshin në Kuran dhe hadith. Pastaj ai gjithashtu shpjegoi shenjat hyjnore në mbështetjen e tij. Ai shpjegoi këtë edhe në lidhje me sjelljen e veçantë të Zotit ndaj tij në çdo rrethon. Por ata në zemrat e të cilëve ka vullosur Zoti, apo për të cilët ka vendosur Zoti që të privohen nga hidajeti, nga udhëzimi, askush nuk mund t'i përudhë ata. Askush së mund të heqë kyçin vënë mbi zemrat e tyre. Ndërsa ata që kishin ndërgjegje të pastër pranuan Mesihun e premtuar dhe i u bashkuan xhamatit të tij. Pra ata njerëz për të cilët Allahu kishte caktuar hidajetin, patën faqe të pranonin Mesihun e premtuar alayhis salam. Por ata që për shkak të frikës nga të ashtu quajturit hoxhallar apo ndjekjes së tyre nuk ju bashkuan Mesihut të premtuar alayhis salam, ata pavarësisht nga shfaqja e mëshirës së Zotit dhe zbritja e bekimeve shpirtërore u privuan nga kjo mirësi dhe mbarësi shpirtërore dhe mbetën kësaj edhe sot e kësaj dite. Por krahas tyre ata të cilëve Allahu ka caktuar hidajetin dhe që gëzojnë dalirsinë dhe sinqeritetin, pranon Mesihun e premtuar alayhis salam. Të tillët kanë pranuar ata edhe gjatë jetës së tij dhe vazhdojnë të njohin edhe sot, sepse ata dinë se të gjitha shenjat e qërrullimit në tokë janë përmbushur.
Dëshira për të fituar këtë botë është e tepërt, फसाद की हालत में ndërsa frika nga Zoti i Madhërisht po zhduket gjithnjë e më shumë. दुनिया की हवा और हवस Kjo situatë prapavajtjeje ka arritur kulmin e saj, कम हो चुका है। derisa këta hoxhallar dhe nxënësit e tyre kanë prekur fundin e rënjes. यहाँ तक हो चुकी है Janë përdhosur aq shumë हाथ मौलवी se nuk friksohen as duke qëndruar Kur'anin dhe të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam. गिरावटों की इंतहा को पहुंच चुके हैं। Dhe pastaj akuzohen se këto veprime i kanë bërë kadianit. अहमदियों पर जुल्म ढाने के लिए Ata vetë hedhin faqet e bekuara të shenjta të Kuranit famlar në rrugë, रसूल की हद तक से भी në kanale kulluese apo në qese plehrash, कि ये तो dhe pastaj कादियानियों ने किया। ngren akuzë ndaj ndonjë muslimani ahmedian, पाकीज़ा të cilit nuk i kishte shkuar mendje fare को se çfarë ka ndodhur. पर ये नाली में फेंक Ai mëson këtë vetëm të herë kur policia troket në derën e tij për të arrestuar atë. किसी अहमदी का नाम Apo këta njerëz me mendje të fëlliqur dhe qoroditur dalin në protesta kundër muslimanëve ahmedian. Apo ndjekin edhe një metodë tjetër जब që shkruajnë emrin e profetit dhe udhëheqësit ton të dashur Muhammed el Mustafa sallallahu alaihi wasallam गंदा जहनों के në për muret e shkollave या फिर apo në vende të papërshtatshme në mënyrë të padenje, दीवारों पर dhe pastaj ngren akuza ndaj nxënësve të pafajshëm ahmedian. हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा Ndërkohë çdo ahmedian është i gatshëm që të sakrifikohet në mbrojtjen e nderit dhe emrit të tij. हर वक्त तैयार रहते हैं। Madje ai është i patpërtueshëm dhe është औलाद को edhe për të sakrifikuar fëmijët e tij për këtë qëllim. Pra, fëmijët आपका नाम लिखकर padrejtësisht përjashtohen nga shkollat, përndiqen mizorisht, स्कूल से निकाल दिए जाते rrihen dhe përsekutohen, हैं, उन पर जुल्म किए जाते हैं। madje bëhen përpjekje për t'i paditur këta fëmijë të pafajshëm रसूल के मुकदमा për fyrje ndaj profetit që nuk ka asnjë mundësi lirimi, madje edhe dënimet janë mjaft të rënda. और सजा में Pra, fëmijëve musliman ahmedian u kallëzohen veprimi aq të ulta हमारे dhe të poshtra që ne as mund të imagjinojmë. जिसके Pra, kur rënia morale arrin këtë shkallë dhe frika e Zotit zhduket plotësisht nga zemrat, इस हद तक kur veprat e tilla të fëlliqura dhe të poshtra arrin kulmin e tyre, दिलों से बिल्कुल ही गायब हो जाए। जब घटिया atëherë edhe rënkimet, इंतहा होने përgjërimet dhe nga shërimet e të shtypurve फरियादें sjellin rezultatin e tyre. अपना काम Pra sot, sidomos duke marrë parasysh rrethanat në të cilat gjenden muslimanët ahmedian जिनसे हम e Pakistanit, gjë të cilën kam shprehur disa herë edhe përpara. Boshtin qendror të lutjeve tona duhet ta bëjmë vetëm për parimin e xhamatit, pra të islamit të vërtet, me qëllim që Allahu t'i kap sa më shpejt ata që po pengojnë hetësurinë dhe përparimin e xhamatit, që duan të njollosin emrin e Allahut të dërguarin dhe të dërguarit të tij sallallahu alaihi wasallam. इस्लाम के नाम पर Njëkohësisht duhet të angazhohemi edhe në lutje खुदा që ata që kanë ndërgjegje të pastër dhe janë të sinqert, को बदनाम कर Allahu mundsof që t'ia përcjellin imamit të kohës selamin e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. जो इनमें से नेक फितरत हैं Madje उनको अल्लाह gjatë emisioneve që transmetohen drejt për drejt në MTA, को një pjesë e mirë për e tyre që marrin në telefon më pas duke njohur të vërtetën, pranojnë edhe xhamatin. Pra, edhe pse nuk është e vërtet që pjesa më e madhe इनमें से जो लाइव प्रोग्राम है e muslimanëve të kenë ndonjë pjesë në këtë çrregullim से हकीकत को समझ dhe padrejtësi, फिर बैत por edhe ky është një fakt që shumica dërmuese për tyre, के मुसलमानों për shkak të frikës apo padjenisë së tyre, nuk duan të kuptojnë mesazhin e Ahmediatit. के Por, në qoftë se kuptojnë, atëherë ata u kanë frikë ligjeve të shtetit, राजनीति की वजह से ndërsa për sa i përket kushtetutës, को समझ ajo duke pasur frikë nga prisit fetar, nuk ata duke pasur frikë nga prisit fetar nuk duan t'u japin Ahmedianëve të drejtat e tyre themelore. अहमदी को आम
शहरी के हुकूक देने को भी तैयार नहीं। कानून की हुक्मरानी नहीं, बल्कि मुल्क Pra nuk është ligji që sundon, por janë hoxhallarë që kanë frenat e shtetit në duart e tyre. ये बात Hoxhallarët kanë ushqyer muslimanët që kanë pak dije rreth fesë, हजरत me besimin që Ahmedianët pranojnë si Mirza Ghulam Ahmedi alayhis salam dhe jo Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ishte profeti i fundit. जबकि ये बिल्कुल Ndërkohë kjo nuk është vetëm si një shpifje trashanike. कि हजरत Ne besojmë se ky i dashuri i vërtetit dhe dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka ardhur me qëllim që t'i afrojë të gjitha fetë तमाम pragut të Muhamedit sallallahu alaihi के wasallam मानने वालों dhe jo të konkurrojë me të. या सल्लल्लाहु अलैहि Mesih premtuar e selam me anë të argumenteve dhe provave o ka mbyllur gojën kundërshtarëve. Ai i ballafaqoi si një mur i hekurt. दुनिया के मुंह बंद किए। Ai jo vetëm që ndaloi mësimjet e armiqve që sulmonin Islamin dhe Muhamedit sallallahu alaihi wasallam me anë të argumenteve dhe i zmbrapsi ato, दलाइलों पर madje ai me anë të këtyre argumenteve ndoqi kundërshtarët derisa ata morën rrugën e ratisjes. Mesih premtuar e selam mori këtë shpallje nga Zoti बल्कि që qul jaa al-haq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa kullu barakatin min Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fatabaraka man 'allama wa ta'allama. उसको भागने के सिवा Pra erdhi i vërteta dhe u zhduk e pavërteta. Sigurisht e pavërteta gjithnjë e zhduket. Çdo lloj bekimi buron nga Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. इन्नल बात Prandaj bekuar është ai कुल्लो बरकत që dha këtë mësim, si dhe ai që muri këtë mësim. व तबारक Këto janë disa nga shpalljet dhe janë disa të tjera në gjuhën persiane dhe urdu. काया और बातिल भाग Mesih premtuar selam pasi që ai përmend ato, shkrua në librin e tij Triaqul Qulub मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि se të gjitha këto shpallje mbajnë këtë profeci se Zoti i lartësuar do të manifestojë vërtetësinë e Islamit dhe gabimin e feve të tjera përmes meje dhe me anë të duarve të mia. ने बयान फरमाने के बाद आप अपनी किताब रियाकुल कुलूब में फरमाते हैं Prandaj ajo profetësi sot u përmbush, sepse përballë meje askush nuk ka guxim që të tregojë vërtetësinë e fesë së vet. और मुखालिफ दीनों का बातिल होना साबित Shenjat qiellore po shfaqen përmes dorës sime वो पेशगोई dhe njohuritë dhe dituritë e Kuranit po shkëlqehen nëpërmjet pendës sime. तवा नहीं Qohuni dhe kërkoni anë mban botës, se a ka njëri ndër आसमानी të krishterët, sikët, qifutët apo në çfarë do lloj sekti tjetër që mund të tregojë shenjat qiellore apo të përballet me mua në zbulimin e njohurisë dhe të diturisë. या सिखों में Unë jam po ai rreth të cilit gjendet ky hadith në Siha कि आसमानी निशानों के दिखलाने se gjatë jetës se मेरा मुकाबला gjatë periudhës së tij të gjitha fetë e tjera do të marrin fund përveç Islamit, i cili do të shkëlqejë aq shumë që nuk ishte shkëlquar përpara. मगर इस्लाम के वो Pra, ne shohim se si mësimet e bukura të Islamit po përhapen sot për mësimet të premtuar Islam. Sot është vetëm xhamati i tij që me një organizim dhe disiplinë, varur për një sistemi dhe në hijen e kalifatit, po përmbush detyren e përhapjes së Islamit. कायदा Kjo përhapje e Islamit qoftë në Afrikë, qoftë në Evropë apo në çdo kontinent apo vend tjetër. लीग इस्लाम का काम सर अंजाम दे Sot imazhi i vërtet i Islamit pasqyrohet vetëm nga xhamati musliman Ahmedia, या किसी भी दूसरे बड़ा kur u barathire xhamateve që kundërshtarët e Islamit po sulmojnë Islamin dhe të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam. Prandaj duhet të zhvillohen ekspozitat rreth Kuranit me qëllim që të shfaqen mësimet të bukura të Kuranit. कि दुश्मनाने इस्लाम कुरान की तालीम और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हमले Alhamdulillah, जो कुरान की pas kësaj thirrjeje në shumë vende të botës u zhvilluan ekspozita që vazhdojnë edhe sot. अल्लाह ताला के फजल से Dhe të gjitha relacione apo raporte tregojnë që vizitorët duke parë ekspozitat kanë shprehur se Islami dhe Kurani që paraqisni ju janë aq të bukur se na vjen keq se pse po kundërshtoni. आने वाले देख
Kjo anë e manitshme e Islamit nuk na ishte shfaqur kurrë. तुम पेश कर रहे हो Pra ata shprehin keqardhjen e tyre duke thënë se kjo ishte padituria e tyre, कि हमें हैरत होती है ishte ignoranca e tyre. मुखालफत किस तरह कर रहे हो Ata marrin me vete Kur'anin dhe botimet e tjera islame, इस्लाम को कभी ndër ata që vizitojnë ये हमारी लाइल्मी थी këto ekspozita janë edhe musliman intelektual, बड़ा माजरत mendjegjer me arsim të lartë, कुरान करीम janë edhe të krishterët apo me përkatësi të ndryshme fetare, por të gjithë pa përjashtim kanë lavdëruar këto nisma duke thënë se kjo është diçka mazështore तालीम që ju po bëni. Por fatkeqësisht janë hoxhallar दूसरे मज़हब वाले që kanë gjithashtu सब përkrahjen e tyre इस काम që को सराह रहे हैं। ये अजीम काम है जो तुम लोग në disa vende kundërshtojnë këtë ekspozit. से एक मुल्ला है इनका भी एक तबका है Pra kundërshtojnë इस नुमाइश को मुखालफत करता है që të përhapet mësimi i Islamit. तालीम Unë kam përmendur këtë edhe që parë se xhamati në kryeqytetin e Indis New Delhi kishte marrë një galeri të madhe me qira nga qeveria एक बहुत बड़े हाल में ku zhvilluam ekspozitën e Kuranit, por hoxhallarët कुरान करीम की नुमाइश atje duke bashkuar me disa persona që doin vetëm sherr, krijuan aq shumë zhurmë dhe kundërshtim që ekspozita që duhet të vazhdonte për 3 ditë u mbyll vetëm brenda 2 ditësh. Por edhe gjatë këtyre 2 ditëve ajo arriti të ngjallte interesim të madh. E personalitet i shquar shkoi në Kadian për vizitë pas pjesëmarrjes në पढ़े लिखे këtë ekspozit. वहाँ के Ai shpreh se ishte hera e parë që vizitonte Kadianin sepse kishte ध्यान आए dëshirë që të shikonte vendin ku jetojnë këta njerëz që po i ofrojnë shërbime të jashtëzakonshme Islamit dhe Kuranit. कि कुरान करीम A vizitoi vende të ndryshme në Kadian dhe mori shumë përshtypje. करने वाले जहाँ रहते हैं Por fatkeqësisht këtu në Angli para disa ditësh xhamati ishte duke planifikuar një ekspozitë në të Kuranit në një qytet. की बात है Atëherë policia duke parë reagimin e ashpër të hoxhallarëve na bëri kërkesë të anulonim dhe të ndërprisnim zhvillimin e ekspozitës së Kuranit. Parimisht në raste të tilla मुल्लाओं के शोर की वजह से ne duhet të refuzojmë këto lloje kërkesash në bazë të argumenteve. ऐसी दरखास्तों को असूल तो यह होना चाहिए कि हमें Por ऐसे रद्द कर देना चाहिए xhamati lokal apo administrata e xhamatit atje pranoi kërkesën e policisë dhe anuloi ekspozitë. उनकी ये बात मान ली Nëse në këtë shtet और नुमाइश के apo në këto vende evropiane ku kemi lirinë absolute में dhe qeveria na garanton këtë liri, जहाँ हर तरह की atëherë nëse ne u japim हुकूमत की hoxhallarëve mundësi që të na mbizotrojnë, atëherë edhe ne do të jemi ndër ata që punojnë për të përhapur fundamentalizmin në këto vende. हम इस मुल्क में भी शिद्दत पसंदी को फिरोग देने वाले बन Ne duhet të alarmojmë edhe गए इंसानिया को भी अच्छी तरह बावर administratën duhet të alarmojmë edhe administratën nga kjo situatë. बाज लोग कहते E sërish duhet të angazhohemi në zhvillimin e kësaj ekspozite. Disa mendojnë se duhet të zhvillojmë ekspozitë heshtazi, pa për shumë reklam. हैं, एक तरफ दावा Por nëse kemi për të bërë kështu, atëherë çfarë dobish mund të kemi mund të fitojmë për saj. Kjo nuk mundet kurrë se në një anë të betohemi se do të përqojmë përpara misionit e Mesihut e Premtuar salam, हुकूमत दावा ndërsa në anë tjetër sillemi me lajkatari. से कहें कि तुम्हारा Në këtë vend sundon ligji, pra ashtu pohon qeveria, atëherë thuajuni की अदायगी करना ligj vëndësit se detyra juaj është që të zbatoni ligjin, që të përmbushni të drejtat e të gjithë qytetarëve, si dhe गैर t'u garantoni mbrojtjen e sigurinë. या यहाँ हिंदुस्तान में Sidoqoftë, kështu është gjendja e hoxhallarëve që ata जाने की कोशिश होती है në vendet jo muslimane siç është India apo Anglia ku bëjnë përpjekjet për të përcjellë mesazhin e Kuranit, Islami gjërësisht, atëherë nuk ankohen jo muslimanët. ये किस तरह हो Atëherë nuk ankohen jo muslimanët, por janë këta ata ashtu quajtur dietar musliman që thonë se mund të ndodhë kjo. Ne s'mund të durojmë se këta median të marrin përsipër një detyrë aq të rrezikshme siç është përhapja e mësimeve pasore të Islamit.
Ne kurse s'mund të durojmë ashtu. हमने अपना काम Kjo është fytyra e vërtetë e këtyre ndërmarrësve të fesë. हमने हर सूरत Por ne duhet të vazhdojmë misionin ton. मुखालिफिन के मुंह बंद करने हैं। Ne me çdo mënyrë duhet të mbyllim gjuhën kundërshtarëve, të përgjithsojmë mësimin e Kuranit me qëllim हम ये që t'i afrojmë njerëzit pragut të dërguarit të Allahu sallallahu alaihi wasallam. E përsi këtij sistemi është që ai shikon çdo secilin të barabartë para ligjit. Prandaj nëse dikush na pengon në realizimin e detyrave tona, atëherë duhet kërkuar ndihma organeve ligjvënëse. सामने एक नजर से देखते हैं। इसलिए Ja ju paraqes një shembull për përsinë e ligjeve të tyre. की मदद लेनी चाहिए। Ditët e fundit, kur isha në udhëtimin e Evropës, कि एक मिसाल atëherë gjatë kthimit kisha falur një xhuma edhe në Holland. जब मैं यूरोप के दौरान Atje gjatë fjalimit të gjumas unë u kisha dhënë një mesazh Geert Wildersit, një politikan deputet वहाँ के एक सियासत holandez në parlament, si dhe një lideri një partie politike, që ju që keni shkelur çdo kufi në fyerje dhe përlyerje kundër Islamit dhe të dërguarit të tij, të dërguarit të Allahu sallallahu alaihi wasallam, jeni kredhur në përdorimin e fjalëve të fëlliqura dhe jeni verbëruar në armiqësi. घटिया किस्म Heqeni dorën nga kjo sjellje के इंतहा की dhe keni frikë nga dënimi i Zotit, që është i pazëshëm. Dhe kur i vjen koha për të shfaqur sjell shkatrim të plotë, जो बेआवाज है। ai është Allahu, ati për këtë fuqia për t'y kapur. Unë gjithashtu kisha thënë se ne nuk kemi asnjë fuqi. Prandaj do t'i përballojmë vetëm me anë të lutjes. मैंने ये भी कहा था Zyra për shtyp që përgatit njoftim e shtypi, kur më erdhi përgjegjësi i këtij departamenti me një njoftim për shtyp si përmbledhje e atij fjalimi, ai kishte shënuar të gjitha çështjet përveç kësaj fjalie të fundit. Unë i thash të shkruante edhe këtë fjali se ne nuk kemi asnjë armë materiale, por ne i lutemi Zotit që ai ju shkatroft मैंने कहा कि si dhe të gjithë ata që ju përngjajnë juve. हथियार नहीं है। Dhe kjo është e vërtetë se i gjithë ballafaqimi ynë me kundërshtarët apo me armiqtë tan do të bëhet ose me anë të argumenteve ose me lutje. कि हमारा अपने Këtë njoftim për shtyp kishte lexuar edhe Geert Wildersit, pra i shkroi një letër qeverisë dhe i bëri disa pyetje ministrit të punëve të brendshme. बहरहाल Kur kjo çështje इसलिए जो थी u publikua në media, atëherë xhamati atje më shkroi mua se deputeti i ka drejtuar ministrisë së brendshme disa pyetje. Po kuptova që xhamati ishte shqetësuar për këtë. Atë unë thash se nëse ministri e brendshme ju bën ndonjë pyetje, मुझे लिखा कि इस atëherë mos keni frikë as panik. राठ है Tregojini qartazi qëndrimin tuaj. Këtë çështje ka nisur vetë ai, i cili po bën veprime të padenja, परेशान भी होने की जरूरत नहीं। që ka realizuar edhe një film kundër profetit ton sallallahu alaihi wasallam, në të cilin ka përdorur një gjuhë mjaft të ulët. Ai ishte dashur të njollos të emrin e pastër të Islamit, ndërsa ne vetëm i kemi dhënë përgjigje. Në letër kisha shkruar हमने तो उसका जवाब दिया था और ये gjithashtu se është Zoti se Zoti ka më shumë sedër për të dërguarit e Allahut sallallahu alaihi wasallam. Dhe kur të dojë, ai kap me anë të ndëshkimit të tij, prandaj duhet t'i friksohemi vetëm atij. Madje edhe qeveria u dha përgjigje atyre pyetjeve që ai i kishte dërguar ministrisë. Madje pas disa ditësh, kjo çështje publikua edhe në gazeta. Pyetja e parë që ai drejtoi ministrisë së brendshme ishte se a jeni në dijeni për artikullin udhëheqësi ndërkombëtar i muslimanëve, alarmon politikani holandez Geert Wilders. दाखिला हॉलैंड के Atëherë ministri i brendshëm ju përgjigj pozitivisht kësaj pyetjeje që po, को जवाब दिया kam dijeni, madje unë kam lexuar vetë atë shkrim. Pastaj i shtroi pyetjen tjetër që Zotëri Mesrur Ahmedi ka thënë se dëgjoni me vëmendje ju dhe partia juaj dhe çdo njeri tjetër si ju përfundimisht do të shkatrohen. Pastaj duke i bërë këtë interpretimi
interpretimin kësaj deklarate, ai shkruan se çfarë masa është po merr ministria e brendshme kundër kësaj organizate islamike që bën thirrje për dhunë. Atëherë, Ministri i Brendshëm holandez u përgjigj se sipas njoftimit për shtyp Mirza Masroor Ahmedi është shprehur se këta lloj njerëzish apo grupesh nuk do të shkatrohen me dhunë apo me mjete të tjera shoqërore, por vetëm me lutje. Në deklaratën e tyre unë nuk shoh asgjë që mund të nxjisë apo shkaktojë dhunë. Andaj nuk kam asnjë arsye pse të marr masa kundër xhamatit musliman Ahmedia. Pyetja e tretë që ishte ngritur për ti ishte se është i lidhur xhamati musliman Ahmedia holandez me komunitetin musliman Ahmedia ndërkombëtar dhe Mirza Masroor Ahmedin. Atëherë ministri holandez u përgjigj se xhamati musliman Ahmedia holandez është pjesë e xhamatit musliman Ahmedia ndërkombëtar. Pra kjo është përgjigjja e tyre dhe kjo është drejtësia e tyre. Pavarësisht se ai që ishte përballë tij ishte një politikan, deputet në parlament, kryetari një partie politike, madje me një fe të përbashkët. Dhe kur ai ngre pyetjet, atij jepin përgjigje bazuar mbi drejtësinë. Duket se zotëri Wildersi po bën hulumtimet e xhamatit me qëllim që të zbulojë anën negative të xhamatit, por le të mundohen deri në fund këtë kundërshtar. Ky është xhamati i Zotit dhe gjithmonë shpreh vetëm fjalë të vërteta dhe të drejta, edhe ai s'mund të zbulojë gjën tjetër përveç së vërtetës. Kështu që imami i kohës na ka ngarkuar me detyrën e përhapjes së Islamit në çdo cep të botës dhe për të mbyllur gojen kundërshtarëve me anë të argumenteve. Çdo musliman në varësi të mundësisë dhe aftësisë së vet është angazhuar në përmbushjen e kësaj detyre. Është ai që kudo që shikon sulmin ndaj Islamit hidhet në mbrojtjen e tij dhe ja kthen armikut përgjigjen e merituar. Pra, një musliman ahmedian gjithashtu shpjegon realitetin. Kjo është një hori dhe detyrë që ne kemi fituar nga Mesihut premtuari selam. Falsa të cilës edhe një ahmedian i thjesht pa pasur asnjë lloj kompleksi u apërcjell liderëve të shquar dhe udhëheqësve fetar mesazhin e Islamit. Nëse të tjerë shkojnë për të takuar liderët, ata synojnë ndonjë ndihmë apo për interesat e tyre materiale dhe kur nuk guxojnë të apërcjellin mesazhin e Islamit. Pra disa ditë shamiri i xhamatit të Kababirit pati mundësi për të vizituar Italinë si pjesë e një delegacioni. Para se të nisë ai më njoftoi se është një aktivitet fetar dhe me qenë se në delegacion përshihen përfaqësuesit e feve të ndryshme dhe ka gjasa që mund të takohemi edhe me papën sepse po shkojmë pas ftesës së tij. Prandaj nëse ju mendoni të arsyeshme, pra Amiri i Kababirit i tha Hazurit i tha kalifit se nëse ju mendoni të arsyeshme atëherë ti përcjell atij mesazhin nga ana juaj dhe përkthimin e Kuranit famlar. Huzuri thotë që unë i thash se është mendimi shumë i mirë. Sigurisht duhet të bëni ashtu. Pra unë i dërgova një mesazh nga ana ime që ti dorëzonte papës, a përgatiti disa kopje të atij mesazhi dhe mesazhin i dha jo vetëm papës, por figurave të rëndësishme të kishës katolike. Ai ja ofroi paqës, ai ja ofroi papës përkthimin e Kuranit në gjuhën italiane, fotoja e të cilit ishte botuar edhe në disa gazeta. Do të përmend një pjesë nga raporti që më ka dërguar Sherif Oda Sahibi, Amiri i Kababirit. Ai shkruan se unë në 10 nëntor 2011 takova papën, pra Benedikt 14 në Vatikan bashkë me një delegacion përbërë nga personalitete fetare.
ku bënte pjesë edhe Hakani Azam, një ndër rabi kryesor i Izraelit. Dhe disa prej figurave të shquara hebrejnë, të krishterë dhe musliman nga administrata. Unë i dorëzova letrën e Amirul Mu'minin radhiyallahu ta'ala anhu. Unë i dorëzova letrën e Amirul Mu'minin Ayatollah Ta'ala bin Aziz dhe i thash që ai është një mesazh mjaft të rëndësishëm nga kryetari i Xhamatit Musliman Ahmedia ndërkombëtar. Papa vetë më mori letrën, po kështu ja dhash Kuranin në italisht. Disa kanale televizive izraelite dhe italiane, si dhe gazetat italiane, gazetat arabe dhe hebre të Izraelit transmetuan dhe botuan fotografin time me papën. Pas takimit ishte organizuar një konferencë për shtyp në Radio Vatikane. Gjatë fjalës sime unë përmenda për letrën e Huzurit drejtuar papas dhe tregova për përmbajtjen e saj. Unë i dhash dhe gazetarëve kopjet e kësaj letre. Unë gjithashtu u dhash kopjet e kësaj letre kardinalëve që kujdesin për kishat në lindjen e mesme. U takuam edhe me anëtarët e Komitetit për Dialogun Ndërfetar. Ata morën edhe adresën time për të më ftuar në konferencën e tyre. Konferenca e tyre e ardhshme pritet të mbahet në Sarajevo. Tani do të përmend shkurtimisht letrën që i kam shkruar papas. Pas fjalëve për shëndet se unë përmenda këta ajet të Kuranit. Allah thot, thuaj, o histarët të librit, e janë të bijem në një fjalë që është i përbashkët midis nesh dhe midis jush, se nuk do të adhurojmë askënd për tjetër përveç Allahut, dhe nuk do të shoqërojmë atij asgjë në adhurim, dhe se nuk do të mbajmë për Zot njëri tjetrin në vend të Allahut. Pastaj në përmenda se sot Islami është në qendër të vëmendjes dhe mësimet e tij shpesh herë akuzohen. Edhe pse kjo vjen si rrjedhoja e sjelljes së disa muslimanëve, por arsyeja për të cilën po sulmohet Islami është krejtësisht e gabuar. Pra, për shkak të veprave të këqija të disa muslimanëve, edhe njerëzit intelektual nuk kursen të akuzojnë Islamin e të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam. Ashtu siç çdo fe synon t'i afrojë njeriu Zotit, po ashtu synon edhe Islami madje në mënyrë më të hollësishme dhe më të përsosur. Pra vetëm për shkak të sjelljes së keqe të disa muslimanëve, nuk duhet sulmuar Islami padrejtësisht. Islami na mëson të respektojnë të gjithë profet, edhe ata që përmenden në Bibël, si dhe ata që të përmendur në Kur'an. Ne që jemi shërbëtor të përullur të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, vuajmë dhe lëndohemi shpirtërisht kur bëhen sulme ndaj nderit dhe statusit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ne u përgjigjemi këtyre sulmeve, por vetëm duke përhapur kudo në botë mësimet e tij, duke paraqitur botës mësimet e Kuranit që përfshin vetëm dashuri, harmoni dhe vëllazëri. Mësimi themelor i Islamit është që të ecim për të fituar dashurinë e Zotit. Dhe kjo është ajo thirrje që dëgjohet 5 herë nga xhamitë tona. Në këtë thirrje përmendet madhështia e Allahut dhe dëshmohet se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është i dërguari i Allahut. Pastaj gjithashtu i shkrova që sot paqja dhe harmonia në botë po prishet sepse disa element për qëllimet e tyre të pista në saj të lirisë së shprehjes dhe mendimit luajnë me ndjenjat e të tjerëve. Dhe kjo ndodh edhe në sferën e bindjeve fetare. Po zhvillohen luftra të kufizuara në botë. Sot bota kërkon që t'i japim fund këtyre konflikteve. Përndryshe ato mund të kthehen në luftra botërore, pasojat e së cilës do të jenë të paimagjinueshme. Prandaj, në vend që të përqendrohemi vetëm në zhvillimin ekonomik, duhet të fokusojmë vëmendjen tonë për të shpërtuar atë edhe nga shkatrimi. Në të kundërt, ai është i sigurt. Pra, shkatrimi është i sigurt. Liderët fetar duhet të bëjnë përpjekje për të shpëtuar botë
nga konfliktet e ndërcjella dhe abuzimi me të drejtat e të tjerëve. Prandaj unë ju drejtova atij që keni ndikim në botë dhe keni numër të konsiderueshëm njerëzish që ju ndjekin. Prandaj përqendroni përpjekjet tuaja në këtë drejtim. Të gjitha fetë e mëdha botërore duhet të bashkëpunojnë me njëra tjetrën për të vendosur paqen në botë. Dhe po kështu duhet të orvaten që njeriu të gjejë krijuesin e tij. Pra, kjo është përmbledhja e asaj letre që ishte dërguar. Zoti mundsof që të kuptojë këtë mesazh. Shpresoj se ai mund të ketë lexuar atë. Zoti bëft të njerëz që të vendosin dinjitetin njerëzor, të respektojnë fetë të tjera, e sidomos të njohin një Zot të vetëm, siç është përmendur në raportin e Sherif Sahibit, se në këtë aktivitet ishin të pranishëm edhe disa lider musliman apo figura të shquara. Por nëse dikush gjeti mundësi që ti përcjellte papas mesazhin e Islamit dhe të Kuranit, ky fati takonte vetëm një shërbetor i modest të imamit të kohës. Njerëzit në akuzojnë se ahmedianët nuk janë musliman. Madje thonë se muazallah ne qëndrojmë të dërguarin e Allahu sallallahu alaihi wasallam dhe Kuranin. Ndërkohë ne duke bashkuar me Mesihun e premtuar selam po shikojmë triumfet dhe arritjet e Islamit, madje të tjerët që nuk vuajnë nga smira apo keqdashja pranojnë fakt se Mesihu premtuar selam ka përmbushur detyrën e tij. Gjatë jetës së Mesihut e premtuar selam, një prift i krishterë me emrin Henry Martin Clark kishte ngritur një padi të rreme kundër tij. Ai në fakt donte të hakmerre për disfat dhe poshtrim që kishte pasuar para krishterë gjatë një debati fetar. Detajet e këtij debati gjenden në një libër të Mesihut e premtuar selam që është botuar me titullin Jang e Muqaddas, do të thotë lufta e shenjtë. Në këtë padi, prifti Henry kishte akuzuar që Mesihu i premtuar selam, muadallah, kishte kërdisur një komplot për vrasjen e tij. Detajet e kësaj çështjeje gjenden në librin e Mesihut e premtuar selam me titullin Kitabul Barria. Megjithatë, në këtë çështje ligjore, gjykatësi i kapiteni Douglas kishte shpallur pafajësinë e Mesihut e premtuar selam. Madje Mesihu i premtuar selam kishte cilësuar këtë gjykatës me titullin Ponc Pilati dysh. Pra, edhe ky kërkon shpjegim. Megjithatë, prifti Henry Martin Clark ishte turpuruar shumë në atë çështje. Madje gjykatësi kishte dhënë Mesihut e premtuar selam të drejta për të ngritur padi ndaj tij për shpifje. Para disa ditësh, Zotri Asif Sahibi që punon në mëta më njoftoi se ata kanë kontaktuar me stërnipin e Henry Martin Clarkut dhe ai dëshiron të takohet me mua. Unë ju përgjigja se me kënaqësi caktojini takimin kur të doni. Atëherë ai më takoi para disa ditësh. Edhe pse më vinë shumë njerëz për të takuar, por më tregoi disa gjëra mjaft interesante që dua të ndaj me ju, sepse ato janë dëshmi për vërtetësinë e Mesihut të premtuar selam. Dhe si Allah i madhërisëm edhe sot po mbështet fuqimisht atë. Gjatë bisedës unë i përmenda librin Jang e Muqaddas, pra lufta e shenjtë. Ai më tha se sapo kishte mbaruar një studim rreth atij, por sot kam kuptuar se Henry Martin Clarku është humbur në të kaluar. Kurse personi që ishte përballë ka dalë triumfues kudo në botë. Më shtoi duke thënë sa ai vetë nuk dinte për stërgjyshin e tij deri para disa vjetësh, por duke kërkuar dokumentet e prindërve të mi, mësova që Henry Martin Clarku është stërgjyshim. Megjithatë, ne biseduam rreth gjysmor dhe me mua ai fliste ngadalë dhe me kujdes. Por mendova se ndoshta ai ashtu flet.
Por pas takimit ai tregoi Asif Sahibit se gjatë gjithë takimit ka pasur shumë emocione. Asif Sahibi shpjegoi se aty ku Mesihu i premtuar alayhis salam ka përdorur disa fjalë të rënda për Henry Martin Clarkun, janë për shkak të këmbënguljes së tij. Asif Sahibi e shpjegoi se aty ku Mesihu i premtuar alayhis salam ka përdorur disa fjalë të rënda për Henry Martin Clarkut, janë për shkak të këmbënguljes së tij, ishte për shkak të rrethanave të tij, të atij debati, sepse gjatë gjithë debatit duke qartazi që Islami triumfoi, kurse Henry Martin Clarku vazhdonte të pretendonte se mbizotroi feja krishtere. Atëherë Mesihu i premtuar alayhis salam i tha që të kërkonin vendim me anë të lutjes dhe Allahu i Madhërisëm të manifestohej me shenje të qartë. Atëherë stërnipi i Martin Clarkut, stërnipi i Martin Clarkut të shpreh papritmas në gjuhën angleze se God has certainly shown a sign even today. Dhe më thënë Zoti i Madhërisëm sigurisht ka treguar shenje të madhe, shenje madje edhe sot. I kam thënë Asif Sahibit ta shkruaj këtë bisedë me të. Megjithatë Allahu i Madhërisëm sot po manifeston vërtetësinë e Mesihut të premtuar alayhis salam përmes pasardhësve të atyre kundërshtarëve të Islamit. Nëse dikush akoma nuk është në gjendje që të kuptojë, atëherë janë këta hoxhallar të cilën sikur se janë përgjegjësitë e fesë. Hazrat Mesihu premtuar alayhis salam shkruan që kundërshtimi im nuk është vetëm kundërshtimi im, por është kundërshtimi i Allahut dhe dërguarit të tij sallallahu alaihi wasallam. Sepse ai që përgënjeshtron mua para meje, muadallah, përgënjeshtron Allahun e lartësuar, edhe pse që shikon se konfliktet e brendshme dhe të jashtme janë shtuar pa mas, dhe Allahu pavarësisht premtimit të tij se inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, nuk ka marrë asnjëha për udhëzimin dhe përmirësimin e tyre. Madje beson se Allahu nuk kishte premtuar në ajetin e istikhlafit se ashtu siç ishte në ummetin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Edhe në këtë ummet do të vendosë sistemin e kalifëve, por muadallah nuk përmbushi premtimin e tij. Tashmë ky ummet nuk ka asnjë kalif, madje na duhet të mohojmë edhe faktin që Kurani e ka cilësuar të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam si shembulltyra e Musa alayhis salam. Muadallah, sepse për sosmërinë e kësaj ngjashmërie ishte domosdoshme që në këtë shkallë, që në këtë shekull 14 shfaqen një Mesih nga ky ummet. Ashtu siç erdhi Mesihu në ummetin e Musa alayhis salam në shekullin 14. Po kështu duhet mohuar edhe ky ajet kuranor që përmes fjalëve wa akharin minhum lamma yalhaqu bihim lajmëron për ardhin e një personi të nënshtruar ndaj Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Po kështu janë shumë ajete të tjera të Kuranit, mohimi i të cilave do të jetë e pashmangshme. Madje unë deklaroj se duhet mohuar i gjithë Kurani duke filluar nga Elhamdu deri në Nas. Pra, mendoni sërish, a është lehtë të më mohoni mua, sepse unë them nga vetja. Sepse unë nuk them nga vetja. I betohem Zotit të lartësuar se e vërtetë është që ai që më braktis mua dhe më përgënjeshtron mua, le të mos pranoj gojarisht, por përmes sjelljes së tij. Ai ka mohuar gjithë Kuranin dhe është ndarë nga Zoti. Për këtë ka gjendet, për këtë gjendet lajmërim edhe në shpalljen time se anta minni wa ana minka. Sigurisht në mohimin tim vërtetohet mohimi ndaj Zotit dhe duke më pranuar mua vërtetohet bindja ndaj Zotit dhe krijohet një besim i pa lëkundur në qenien e tij. Madje mohimi
im është mohimi të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Tani para se të guxojë dikush për të më mohur mua, le të mendojë mirë në zemrën e tij dhe të kërkojë vendim zemrës se kë po mohon. Pastaj shkruan në një vend tjetër që pra mbani mend se në këtë luftë ju po goditni vetëm gjymtyrat tuaja. Prandaj ju mos i futni duart tuaja në zjarr. Mos u zjarri të marr flak dhe të shkrumboj duart tuaja. Kuptojini mirë se po të ishte ky plani i njeriut, mund të kishin dal shumë për ta zësuar atë. Dhe xhamati nuk kishte edhe xhamati nuk mund të kishte arritur as këtë moshë ku gjendet tani. A keni parë ndonjë gënjeshtar i cili duke sajuar shpifit të tilla rreth Zotit, që ai bashkëbisedon me të dhe pastaj të ketë fituar afat shpëtimi deri tani? Vaj që ju nuk mendoni hiç dhe nuk kujtoni fare këto ajete të Kuranit, në të cilat Allahu i drejtohet vetë të dërguarit të tij sallallahu alaihi wasallam. E thotë, nëse ti të kishe trilluar diçka sa një grimt rreth meje, atëherë unë me siguri do të kishe prirë dëmarin e qafës. Pra, a ka dikush tjetër më i madh se i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam, që pavarësisht që mund të kishte trilluar një shpifje aq të madhe dhe akoma të mbete i shpëtuar, aq më tepër që të bekohej me mirësi dhe favorit të Zotit. Andaj, o vëllezër, hiqeni dorën nga vetë mashtrimi. Mos këmbëngulni duke shkelur kufirin në çështjet që i takojnë posaçërisht dijes së Zotit. Hedhni hapat tuaj në rrugë të takuas, duke thyer vazhdimsinë e zakonit dhe duke u bërë një njeri i ri, me qëllim që të mëshiroheni dhe Zoti ju fal gjunahet. Prandaj keni frikë dhe më njanoheni, a nuk ka asnjëri i drejtë në mesin tuaj? Wa illam tantahu fasawfa yati Allah bi nusratin min indihi wa yansuru 'abdahu wa yumazziqu a'da'ahu wa la tadurrunahu shay'a. Nëse ju nuk ndërpritni, atëherë së shpejti Allahu do të vijë me ndihmën e tij të veçantë dhe do të ndihmojë robën e tij dhe kundërshtarët e tij do të mposhten dhe ju s'mund të sillni asnjë lloj dëmi. Allah mundsoft që kundërshtarët e Mesihut të premtuar selam të arsyetojnë cilën e tyre dhe u dhënë mend që të kuptojnë këtë mesazh. Allah ruaj të gjithë armedianët kudo qofshin ata nga çdo lloj sherri dhe na mundsoft sa më shumë që të përulemi vetëm para Tij dhe të lutemi vetëm Atij. Pas namazeve e sot do të udhëheq disa xhenaze ghaib, pra në mungesë. Xhenaze e pari përket zonjës Maryam Khatun Sahiba, bashortje e zotërisë Zakri Sahibit nga Chobara, Rethil, Lëja, Pakistan. Më 15 orë 2011 në orën 5 mbasdite disa persona jo ahmedian sulmuan një familja ahmediane në Chobara në Rethin, Lëja. Si rezultati këtij sulmi, zonja Maryam Khatun Sahiba dha jetë. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Pra kjo zonjë është dëshmore, shtëpia e saj është ngritur me shtëpinë e misionit, është ngjitur me shtëpinë e misionit. Janë edhe shtëpitë e disa familjeve ahmediane në këtë truall. Para disa vjetësh pala kundërshtare kishin blerë tokë këtu me fonde për të përbashkëta. Pastaj duke paguar pronësit e zyrës përkatëse pezulluan kalimin e truallit së zonjës të ndjerë. Pala kundërshtare kishin sulmuar edhe përpara për të zaptuar truallin, por ata nuk arritën dot për këtë. Ditën kur ndodhi incidenti, ata tentuan të zaptojnë tokë, kur këta rezistuan dhe u ballafaquan me ta, atëherë kjo humbi jetë. Sipas autopsisë, kishte pasuar një goditje fatale nga spata dhe sakaq dhe shpirt. Të gjitha këto kundërshtime burojnë vetëm nga fakti se janë ahmedian. Diukonatët e ndjerës gjithashtu janë plagosur në këtë ngjarje, por ata janë jashtë rrezikut. Në momentin e vdekjes, ndjera ishte 25 apo 26 vjeçe. E gjithë familja nga zanati merret me bujqësi. Kurse vjeri i saj kishte bler këtë truall në vitin 1992.
A gjithashtu kishte dhuruar xhamatit një truall afër xhamisë me sipërfaqe prej 500 metrave katror. Për 500 metra shkatror. Zonja Merim Khatun është varrosur në xhamatin e afërt të Shergar, ndërsa autori i këtij krimi është arratisur me ndihmën e policisë. Ajo ka lënë mbrapa 3 fëmijë të vegjël. Djali i madh është 9 vjeç. Vajza është 6 vjeçe, kurse djali i vogël është 5 vjeç. Gjenaza e dytë i përket zonjës Azimun Nisa Sahiba, bashkëshortja të ndjerit Bahadur Khan Sahibi, dervesh nga Kadiani, kishte ndruar jetë më 30 dhjetor 2011. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Me përardhje ishte nga provinca e Biharit. Ajo ishte martuar me djalin e Shadi Khan Sahibit, ashabi Mesihut e premtuar selam, që nga fëmijëria ajo lutej për të shkuar në Kadian. Dëshirën e saj kishte shprehur në një poem të gjatë dhe Allahu pranoi lutjen e saj. Pas martesës në 1952 ajo u vendos në Kadian. Bashkë me bashkëshorten e saj, kaloi me durim dhe sinqeritet periudhë mjaft të vështira dhe mëndimshme në Kadian. Pas vdekjes së burrit të saj, kaloi periudhën e gjatë 29 vjeçare të verës në qytetin e bukur e bekuar të Kadianit, me durim dhe mirënjohje. Ishte mjaft të kujdesshme për edukimin e fëmijëve. U mësonte Kuranin, ka rënë pas 5 vajza të 3 djem. Allahu lartësoft statusin e xhenet. Gjenaza e tretë i përket zotërisë Suleiman Ahmed Sahibit, misionar në Indonezi. Ka ndruar jetë më 1 dhjetor 2011. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Erdhi vdekja si pasojë e disa problemeve kardiake. Kishte lindur në vitin 1953 dhe kishte pranuar xhamatin në vitin 1978. Në vitin 1979 ajo registrua në shkollën teologjike të xhamatit në Rabwa. Në korrik 1985 ai mori titullin Mubashir dhe u kthye në Indonezi. Ishte caktuar në Tegor dhe pastaj pati mundësi të shërbente në vende të ndryshme. Në kohën e vdekjes ishte caktuar në xhamatin Pendom. Për e bashkëshortës ka lënë 3 fëmijë, Allahu dhënë sabër të gjithëve dhe i lartësoft të ndjerit statutis në xhenet. Gjenaza e katërt i përket Haxhi Dëmë Kalon Sahibit nga Sierra Leone, ai ndroi jetë më 26 nëntor 2011 pas një sëmundje të vogël. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Fëmijërinë e kishte kaluar në varfëri dhe tregonte se deri në moshën 15 vjeçare ai ecste me këmbë të zbathura. Por derisa por dëshira zjarrt për deturi soli suksese në jetën e tij. Ishte shumë i ri kur caktua drejtor menaxhimi i bordit për prodhimin e marketingut në Sierra Leone. Ai vetë ndodhi që i shkollë të lartë, ishte njëri shumë i sinqert, i sjellshëm, me natyrë të këndshme, i shoqërueshëm, gjithmonë i gatshëm në sakrificat financiare. Ai ka lënë pas 2 djem dhe 4 vajza mbrapa. Bashkëshortja e tij Haxhi Selma Kalon Sahiba po shërben në detyrën e kryetares së organizatës së grave në xhamatin e Sierra Leone-it. Tomi Kalon Sahibi është një ndër djemtë të tij që jeton këtu në Angli. Ai është ish kryetari i organizatës së të rinjve në xhamat në Angli. Allahu ja lartësoft drejtate dhe mirësitë e tij, korofshin fëmijët e tij. Namazi i xhenazës i të gjithë këtyre personave do të falet pas namazit të xumas, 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 pas namazit të xumas. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله
ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.